Viti 2014 do të jetë një vit i rëndësishëm për forcat e armatosura shqiptare, teksa pritet të finalizohet strategjia kombëtare e sigurisë, strategjia ushtarake, planet e zhvillimit afatgjatë të forcave të armatosura dhe rishikimi i strukturës së saj. Këto objektiva u prezentua nga Ministre e Mbrojtjes Mimi Kodheli gjatë fjalës së saj në konferencën e organizuar nga NATO për menaxhimin e buxheteve të përbashkëta të mbrojtjes. Ky vit do të shënojë një vit e rëndësishëm për forcat tona të armatosura. Ne do të angazhohemi në finalizimin e strategjisë kombëtare të sigurisë, përpilimin e strategjisë ushtarake, planet e zhvillimit afatgjatë të forcave të armatosura dhe së fundi, por jo më pak të rëndësishme, rishikimin e strukturës së forcave të armatosura. Aktualisht ne po zbatojmë një plan përditësimi të pajisjeve tona, teksa kërkojmë të përfitojmë sa më shumë kapacitete nga burimet tona. Më tej në fjalën e saj, Kodheli tha se Shqipëria përkra projektin Smart Defense dhe iniciativën e forcave të lidhura. Ne duhet të jemi të aftë të dërgojmë ushtarakët tanë në NATO ose në struktura trajnuese të aleatëve. Kjo do të sillte kursime për vendet që dërgojnë personel. Ne përkrajmë idenë mbrojtjes inteligjente dhe iniciativën e forcave të lidhura. Ne jemi të angazhuar në një numër projektesh të mbrojtjes inteligjente, dhe kemi shpresat të më dha për një program efikas dhe efektiv të trajnimit individual dhe kolektiv të personelit. Po ashtu, Kodheli ka kërkuar nga vartësit e saj se ushtarakët shqiptar duhet të jenë konkurues që të dërgohen për trajnim në NATO ose tek aleatët.